A besoni tek fantazmat? Historit për shpirtrat, fantazma dhe krijesat të tjera që na pushtojnë pasi vdesin janë po aq të vjetra sa vetë njerëzimi, dhe akoma deri në ditët e sotme, njerëzit debatojnë për këtë çështje. A janë fantazma të vërteta apo janë thjesht histori të frikshme që mund të thuan kur jemi të ulur përrreth një zjarri? Për këtë gjë do të flasim në episodin e sotëm. Dhe para sa të fillojmë, ju lutem mos harroni të bëni like dhe subscribe. Njerëzit kanë kohë që mundohen të gjejnë mënyra për të komunikuar me shpirtrat të vdekurve për më shumë kohë se vetë historia e dokumentuar. Një ritual mund të marrë forma të ndryshme, por qëllimi është gjithnjë i njëjtë: komunikimi me fantazma. Kjo bëhet me ndihmën e zbuluesve dhe dikujt që kërkon të jetë në kontakt me të vdekurin. Gjatë periudhës viktoriane, në Angli dhe në Europë, komunikimi me të vdekurit kishte krijuar tashmë tregun e vet fitimplurës. Në ato kohë, ishte trend që gratë e pasura të mbanin rituale në salonet e tyre bashkë me shoqet. Nga ana tjetër e oqeanit, në Shtetet e Bashkuara, zbuluesit pretendonin se ato mund të flisnin vërtet me të vdekurit, por edhe atëherë ishin të shumë skeptikët që mendonin se ata ishin thjesht mashtrues që u mundonin të u pasuronin shpejt. Dhe të dhëna dukeshin se ishte në favor të tyre, duke u bazuar në ekspert, shumë nga metodat më popullore për të spikatur shpirtra, si pajisi që regjistronin zërat e fantazma, i njohur si fenomeni elektronik i zërit, janë thjesht gjepura shkencore. Kështu që shihet se nuk ka prova bindëse që tregojnë se fantazmat janë të vërteta, por akoma sjell pyetjen: nëse fantazmat nuk ekzistojnë, atëherë pse ka kaq shumë histori për përshpëritje dhe pushtime? Se ka kaq shumë njerëz në dukje të përgjegjshëm, të bindur se kanë parë fantazma? Ekspertët nuk e thonë me siguri, por ata kanë disa teori që mund të shpjegojnë se pse ka kaq shumë njerëz që besojnë se kanë parë një fantazm. Një eksperiment nga 1980 hipotezoi se disa përshpërime të fantazmave mund të shënohen deri tek fusha elektromagnetike. Vendosin helmeta të cilat u mbuluan me fushë magnetike dhe gjetën se 80% e tyre dinin një prezencë të pashpjegueshme në dhomë. Disa të tjerë mendojnë se përshpërimet e fantazmave mund të shkaktohen nga helmimi me monoksid karboni. Ata, duke u helmuar me ngadalë nga gazi vdekjeprurës, pa erë dhe pa ngjyrë, përshkruan simptoma që dukeshin pak a shumë si një pushtim. Ata mund të ndjenin një presion në kraharorin e tyre dhe një përshtypje paranoiake sikur të ishin në vëzhgim. Disa fajsojnë bulimin e shtëpive të vjetra kërcitse me myk toksik, për të njëjtën arsye si monoksidi i karbonit. Myshqje të caktuara toksike mund të shkaktojnë simptoma që duken tmerrësisht shumë si një takim me fantazma. Dhe me një mungesë dërmuese të provave, do të ketë gjithmonë prej tyre që besojnë se fantazmat janë të vërteta. E derisa shkenca të vijë me një përgjigje konkrete, është në dorën e secilit prej nesh të vendosë se çfarë duhet të besoj apo jo. Kaq që ishte edhe kjo video, ju falenderoj për shikimin dhe ju lutem mos harroni të bëni like dhe subscribe.